Mirë, shkojmë në kryeministri, është vendos kryeministri, ani është ministra e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluko, që po zhvillon një konferencë për mediat në lidhje me analizën vjetore të punës për vitin 2022 si dhe objektivat për vitin që sapo ka nisur. Të 10 vjeçarit të fundit. Megjithatë, ne ja kemi dalë që të shëndronin me parashikimet që kemi pasur në skenarët për mbështetje buxhetore nga buxheti i shtetit. Dhe pavarësisht se jemi përballur me çmime importi historikisht më të larta ndonjëherë, 31 gushti dhe unë referohem kësaj date pasi është një nga momentet më kulmante të tregut të energjisë elektrike, i cili arriti deri në 1.024 euro për megavator. Megjithatë, me të gjithë punën e mirë që u bë për menaxhimin e kaskadës Drinit pavarësisht kushteve të tatësirës, të cilat ndikuan jo vetëm territorin shqiptar, por gjithë Evropën gjatë vitit 2022, dhe duke optimizuar atë rezervë energjetike, duke bashkëpunuar me fqinjët tanë për depozitim të energjisë në momentet që kemi pasur, dhe duke optimizuar edhe blerje në importnia, kemi dalë që mbi të gjitha të mbronim ashtu si shpremtuam që në fillim të vitit, ose që në shtator të vitit 2021, kur qeveria shqiptare identifikoi krizën, kemi arritur të mbrojmë 1.090.000 abonent familjar. Gjithashtu, kemi mbrojtur 172.000 bizneset vogla dhe 7.500 bizneset të lidhura në tensionin e mesëm, me mburojën energjetike sociale, e cila u aktivizua më njëherë për të mos ekspozuar askënd nga qytetarët, askënd nga bizneset e vogla që ne i quajmë motori i zhvillimit tonë ekonomik, dhe u mor edhe një vendim për sa i përkiste bizneset të lidhur në tensionin e mesëm. 7.500 prej tyre, të cilët pa dyshim kanë kontrata, eksporti, kanë produkte që janë shumë të rëndësishme për tregun tonë, dhe mbi të gjitha mbajnë pranë kompanive të tyre me qindra mijëra familje shqiptare. Por nuk she vetëm ky një çels i suksesit. Gjatë vitit 2022, përmes një retorike shumë të madhe që u krijua, ne nisëm një fushat sensibilizimi për qytetarët shqiptar. Një fushat për t'i bërë të gjithëve me dije se nëse duhet të dilnim fitimtar nga kjo luftë e re për energjin, duhet bashkëpunim i të gjithëve, që kishte të bënte me kursimin energjetik. Fatkeqësisht, në fillimet e kësaj fushate, u përballëm në një mënyrë shumë çuditshme me ngacmime apo tallje, do thoja, pa frikë, të kërkesës tonë ndaj qytetarëve për të kursyer energjinë, për të fikur dritën apo për të marrë ndërmarr çdo veprim dhe çdo aktivitet i cili do të na ndihmonte për të përballuar krizën. Por siç e thon, gjithmonë është më mirë të udhëheqësh me shembullin tënd. Kështu që ne morëm një vendim të rëndësishëm në atë kohë dhe i vum një target të gjithë administratës shtetërore, të gjitha ndërtesave cilat menaxhohen nga shteti shqiptar për të ulur konsumin e energjisë minimalisht me 15%, që ekuivalon me 1% të konsumit energjetik mujor. Dhe për thënë të drejtën, të gjitha institucionet shtetërore u përgjigjen dhe mesatarisht ne kemi arritur në muajin tetor mbi 20% uljet konsumit krahasuar me vitin 2021. Por çka tjetër nisëm? Nisëm një nisëm e cila mund të duket modeste për sa i përket numrit të abonentëve, por që ne planifikojmë tashmë duke parë mënyrën se si e kanë përqafuar familjet shqiptare që në vitin 2023 të arrisim me 10 fish numrin e kësaj nisme. Përmes një fondi të Agjencisë së Eficiencës Energjetike, të cilën gjej rastin ta falenderoj pasi ka qenë shumë prezente gjatë këtij viti, pavarësisht se është një nukël e re e shtetit shqiptar, ne kemi subvencionuar familjet shqiptare që kanë pasur dëshirë që në banesën e tyre të vendosin panele diellore me 70% të kostos për këto panele. Kështu që sot që flasim, një fond i vendosur në dispozicion për 2.000 familjet e para, kemi operative 1.040 njësi.
Nga të gjithë analizat që janë bërë gjatë vitit 2022, ne kemi arritur të identifikojmë se 20% e konsumit të faturës të një familje është ngroja e ujit. Kështu që me panelet që janë vendosur, faturat energjetike të familjeve që sot i gëzojnë këto panele, do të jetë 20% më e ulë, duke u bërë një shembull i mirë për gjithë komunitetin. Gjatë vitit 2023, ne planifikojmë që ky numër familjesh të arrijë 20.000 në total, duke e quar kështu subvencionin e qeverisë në 8 milion euro. Dhe për të vazhduar edhe në vitet e ardhshme, duke gjetur artifisat të tjera për të mbështetur qytetarët dhe familjarët për të ndikuar në eficiencën energjetike të banesave të tyre. Megjithatë, ne kemi një sër punësh përpara. Kemi kaluar periudhat vështira që nuk kanë bënë vetëm me vitin 2022. Kemi kaluar periudhat vështira duke nisur nga koha e pandemisë. Na është dashur që të frenonim dhe të ndalonim të gjitha investimet në OSHE në atë kohë, pasi ishte moment i vështirë për Shqipërinë. Dhe me nisjen e vitit 2022, me fillimin e krizës energjetike që në shtator të 2021-shit, sipas një urdhri që doli nga një konsultimi për bashkët, edhe gjatë atij viti, nuk kemi pasur mundësi për të bërë investime, duke qënë se u morë vendimi që ne do të mbronim qytetarët për mes mburojës energjetike, kështu që gjithë pesha buxhetit shtetit dhe gjithë shka tjetër u vendos për të mbrojtur qytetarët dhe jo për të bërë investime të reja. Dhe ajo çka ne bëm, pa tjetër, ndikon në, le themi, nivellet që kishim vendosur, targetet që kishim vendosur për humbjet teknike. Megjithatë, edhe në këto kushte, operatori i sistemit shpërndarjes ka bërë një punë të mirë, dhe pavarësisht mungesës investimeve, ka arritur që gjatë vitit 2022 të ulë me 1% humbje teknike, nga 2.66 në 19.7. Një arritje shumë e rëndësishme kjo, pasi është një arritje e punës dhe e mirë menaxhimit njerëzve, dhe jo e një investimi.